Qeveria në seancën e djeshme mori vendim për dëm shpërblim në paradhënje të qytetarëve të prekur nga vërshimet në rajonin e Shkupit, informoi kryeministri Emil Dimitriev gjatë vizitës së sotme në shtëpitë e përmbytura në komunën e Ilindenit. Për këtë qëllim do të ndahen 1.5 milion euro. Ekipet për vlerësim janë në teren dhe punojnë në verifikimin e dëmeve të bëra, tha Dimitriev. Qytetarët nga Ilindeni kërkuan që të sillen pompa për nxjerrjen e ujit. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Vlado Misajlovski, i cili së bashku me kryetarin e komunës e Ilindenit Gjika Stojanovski, e përkrau kryeministrin Dimitriev, tha për 2 orë do të arrijë 20 pompa. Në ndërkohë të gjitha sipërfaqet bujqësore, pa dallim nëse janë evidentuar ose nuk janë evidentuar, në regjistrin ton do të dëmshpërblehen. Ne si qeveri dhe Ministria e Bujqësisë, për të gjithë ata që u është bërë dëm me këtë katastrofë, do të dëmshpërblehen, deklaroi sot Ministri i Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave Mihail Cvetkov. Ministri Cvetkov sot bëri ekspertizë në punën e komisioneve të formuara për vlerësimin e dëmeve nga moti i lik në fshatin Stajkovc. Duke e pasur përvojën me vërshime të cilat ishin në vitin 2015, ne bëm ndryshime në ligjin me të cilin mundsohet të dëmshpërblehen të gjithë sipërfaqet bujqësore. Komisionet për vlerësim janë në teren dhe punojnë me kapacitet të plot, diku për 20 ditë do të përfundojnë këto punë, deklaroi Cvetkov. Përkujtoi se si komisionet do t'i përpunojnë të dhënat, ato do t'i jepen qeverisë dhe të njëjtat do të paguhen nga agjencia pagesore.